Ish-agjenti lartë I FBI-s, Charles McGonigal, pritet të deklarohet fajtor këtë të premte sipas agjencisë së lajmeve Reuters, për akuzat se ka fshehur 225 mijë dollar pagesa në cash nga një ish oficer I inteligjencës shqiptare, I cili u bë burim në një hetim të FBI-s, tregojnë të dhënat e gjykatës. Charles McGonigal, I cili drejtoi divizionin e kundërzbulimit të FBI-s në New York, përpara se të tërhiqej në vitin 2018, është planifikuar të paraqitet në një seancë për pranimin e fajësisë në gjykatën federale të Washingtonit. Prokurorët amerikan thonë se ish oficeri shqiptar I inteligjencës kishte interesa biznesi në Europë dhe ishte një burim për një hetim të FBI-s që përfshinte lobim të huaj të cilin e mbikëqyrte McGonigal. Akuzat më të rënda kundër McGonigal mbartin një dënim maksimal prej 20 vitesh burg, por ka të ngjarë që prokurorët do të kërkojnë një dënim më të butë si pjesë e një marrëveshje për pranimin e fajësisë.